Në ditët e festivalit balkanik të filmit është promovuar në Pogradec, Romaniko, dashurisht e haruara nga aktori Ardian Cerga. I dënuar në berat për natyrës e ti rebele, Ardian Cerga, i zhvatur me forcë nga karriera e ti në ngjitje, e gjen veten në një vatur kulture me artist amator në prag të vdekjes së diktatorit. Statusi i ti prej ylli kinemaje e fam, po i ngarkon edhe bara që nuk dëshiron t'i mbajë me shpatulla. Mes të tjerë personazhesh të dobuar prej sistemit, aktori do të përpiqet të bëjë një jetë sa më normale prej të riu, edhe pse provinca zorse ta lejon këtë. Historitë e rinisë së tij më së shumti të vërteta, po diku edhe të trilluara, Cerga jetë në letër si gjurmë të një kohe që sot është haruar, por jo nga të gjithë. Autori artist i sjell mjeshtërisht në memorien e lexuesit. Është një kohë që nuk duhet haruar dhe për fat të keq po harohet. Dhe nuk po i lëm asnjë lloj trashëgimie qitë brezave që po vinë, brezave të rinjë, të asaj që farë në të vërtet trajtojnë në këtë liber, dhe të asaj që farë në të vërtet prindërve të këtyre brezave që po vinë, i kanë hequr në kurizin e tyre. Nuk është thjesht retorik, por është një kujtes historike që duhet të rashëguar për të ditur ku duhet shkojmë. Bëjmë pjesë pa diskutim pastaj tek aftësia e krijuesit, për t'ja servirur sa më bukur, sa më artistikisht, pa banalitete, pa vulgaritete, për t'ja afruar lexuesit edhe ardhasit në përgjithësi. Këto e bëjnë edhe akoma më të përtypshëm në thonjza veprën artistike, sidomos kur ketë bësh me kontekste historike të caktuara. Libri vërtet është pritur shumë mirë nga lexuesi, dhe jo vetëm nga lexuesi, po dhe nga kritika artistike. Është prezantuar edhe nëpër Europë, pa përkthehet edhe në Europë. Besoj që ky është një skenar i gatshëm, mjafton një regjisor me pak nuhatje të mirëfillt dhe do të gjej një material të mrekullueshëm. Është një memorie historike, po që në diferencë nga stilet e tjera, nga një lloj romani jo historik i mirëfillt, të evokon një periudhë, po të evokon me shumë realizëm dhe pa bërzhurm. Ta fut brenda vetes e ti ngelesh gjithmonë atë pozicionin e atij që ku mbaron libri, këto janë fjalët e lexuesit, të gjithë lexuesve. Ju vjen keq, thon, si mbaroi, pse mbaroi, kur do jetë tjetri? Do të thotë që kam përjetuar këto momente. Dhe më duket se kjo është dhe vepra, qëllimi i një vepre të mirëfillt artistike. Ardian Cerga është artisti që ka interpretuar në filmat artistik në çdo stil me symtoria, pranvera serdi vetëm njerëz në rrymë e të tjerë.